Një gjatë ndërcie. Mirëmëngjes. Edhe pres se smoj me kalu pa ju fol, dishush edhe pse ju folin jam mëngjes, po. Mirë, është çaj ki kohën ti na tash po të kthyrën, vazhdo. Apo, a unë kam kohën e botës që tash. Të lutem kuadri mos i çet asnjëherë këta dy. A e di çka ndonjë? S'ki nevojë tash me kohën. Atë na krejt pro. Ne valë jarim me telli çto. Arreni tash se ma vën fol emailin, ora që keni pushu. Elli mi famous për 10 minuta që tash të thotë kena famous si tash te kët gjit. Mbujarun po lidha me ty kështu direkt masi të kam përballë. E mi mëngjes të ndërruar shikë. Unë gjenë që është kamerman i unë i regull të ndraj asë njëherë. Unë e për një arsye nuk e ndraj gjenë të po është të se është ndrenitës, kështu që... Shuni tash më s'kina kësi konflikt interesa se të palidhe. Uroj që... Uroj që keni pushu, edhe uroj që jeni zgjume të natë mirat e ju shkov dita mbar, falimderit që jeni dhe sot me neve, kështu televizionin pak ma vërë që gjenë pse dhët me qenë këtu, el që se tregon vetën qëta minuta dhije që si për mëngjes. Po e filloj me disa shkrime që kanë ardhur për gazetaren Saranda Ramej, me një farforme dje në një debat politik për Parim Rama, i ka quajtur si të pabaza të gjithë zbulimet që i ka bo e njejta që unë e thash Saranda Ramej, e dikush ka vendosur që t'i dalë punës dhe gazetari saj në mbrojtje, kështu që po e shojmë fillimisht shkrimin e Saranda Ramej, që e ka publikuar vetë ku sa do që mund të duket që është e ka me një farforme personale me zotin për Parim Rama, fatmirësisht arriti që për gjithë dhe pronat të cilat i kemi diskutu që e disa javë, ka arritur që kjo gazetare pra Saranda Ramej që t'i zbuljaj me një farforme. Kryetari Prishtinës ka shkuajtur për Parim Rama në një emision pas ka thënë që personit që ja ka këmbyrë pronën në pronën komunale e ka pasur vitin 2017 klient dhe se nuk ka konflikt interesi në raport me të sepse kanë kaluar 5 vjetë sa e parashe ligji në fakt. Por me vitin 2020 a i fliste në emër të projektit gjithë që pa asë një dilemë konfirmon pjesmarjen e ti në këtë projekt afarist. Pra, kryetar nuk logaritit kur e ke fillu projektin e Badovcit, por kur e ke përfundu. E si që ke shkruar, vetë te të pak të nderi në 2020-en ke qenë konflikt i pastër interesi dhe konflikt e ka futur në thojza edhe atë ku është me të kuqe pra e rrëthuar është një deklarat e Zotit Rama që e kishte shkruajtur dhe ja ka cituar edhe njëherë Saranda Rama. Po e ndjekim shkrimin tjetër që nuk e dija është e i flutra kusarit apo e i merë më shkollaj. Okej, është e flutra kusarit edhe Dilara po besoj na e ledzar, na ndihman, kështu që me u përfshika pak, smoj pa juve, pju përgjiva. Falinderit, Vali. Politikanët, besojun, ndahën në dy grupe. Ata që kur ju plasin mega skandali, adresojnë për mes transparentës së plot, sidomos para publikimit duke jo aplogari, dhe ata që në përpjekje për të mbrojtur nga mega skandalet, i denigrojnë gazetaret duke shpik teori koti pa asë një bazë faktike. Për Parim Rama, qenë ka në grupin e dytë, shumë keqë. E pas ka gjetë me sulmu e me denigru punën e kohës dhe të Saranda Ramajt. Strategji e gabuar. E di që publiku do të vazhdoj të apërcil dhe t'i besoj gazetarisë sajtë mrekulueshme. Ka qenë një loj për kërohje dhe shkrimi enkas për Saranda Ramajt duke përfshirë këto edhe për Parim Ramajt mirë, po duke folja dhe në tërsi ndështa për gazetarët. Në përgjësi. Për ndjekim edhe shkrimin e Ymer Moshkolla e se qka thët. Avan me ledzu qëta. Pa tjetë. Profesor, falinderit. Raportimin e Saranda Ramajt për skandalin e këmbimit të pronave në Prishtin për Parim Rama po e quen të pavërtet. Nëse është kështu, pse s'po ju drejtohet institucioneve dhe organizatave që mirën me mediat, pse s'po ju drejtohet gjykatës. Rama e din që raportimi është i vërtet. Kjo është një përpjekje e ullët e ti për të goditur media e gazetar që jashtë përfaqin skandalet. Për ndryshe, këto ditë është... I mjeri në Facebook. Këto ditë është më i përfolëri. Duke i pasur parasysh edhe shkarkimet që i bëri edhe nuk ka ditë të pak të nëse një 24 orësh që nuk postot ose nuk shkruhet ose nuk etiketohet me një farforme emri i për Parim Ramit, Ramës, më falni për gjitha këto qovë për tokat në Badovc ose për shkarkimet e ti të fundit në komunë. Kër jemi të shkarkimet mirë, po tek dhurimi i posteve, e kemi e honën që e ka pranu me shumë dashuri postën e saj, si drejtoresha arsimit. Po e shojmë shkrimin e saj,
Të dashur qytetarë të Prishtinës, sot ka marrë detyrën e nën kryetare së kryeqytetit dhe udhëheqjen e drejtorisë arsimit. Në këto detyra të reja ndjej para se gjithash përgjegjësi, por dhe privilegj para qytetarëve të Prishtinës. Prandaj dhe zotohem që do të angazhohem maksimalisht duke përmbushur çdo obligim dhe përkushtim në përgjegjësinë më të lartë, gjithmonë në shërbim të qytetarëve të kryeqytetit. Falenderoj në këtë rast kryetarin për panimrama për besimin e tij në mua për implementimin e programit Modern Prishtina e për jetimeve dhe kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdexhiku për vizionin politik prosperues të LDK-s për një Kosovë më të mirë. Uroj që puna jone përbashkët të shënojë arritje në transformim pozitiv të Prishtinës son. Prishtina e për jetimeve dhe Lidhja Demokratike e Kosovës është në hashtagun i cili është përmendur. Përndryshe Prishtina për jetimeve përmendet edhe nga njerëz të tjerë, gjithmonë me ironi. Kur bëhet shumë se sa për pa për parim Roma. E ka pak a shumë slogan. Jo, ka slogan, po edhe njerëzit që e kritikojnë me një farë forme komunën e Prishtinës, ta zënë për mbeturinë, e përdorin me sarkazmin Prishtina për jetimeve. Ama shumë i përshtatet sarkazmin se në Prishtinë mund është me përjetu gjithçka. A e shohim postimin e fundit të vrojtuesve të lagjës me qenë se jemi të Prishtina, pastaj kalojmë... Të Prishtina për jetimeve. Po. Në fakt, ka kalu në normalitet gjendja me mbeturinat, as bizneset ma nuk lodhen, sa nuk ndikon as pak në punën tyre, mendësi që do të më trajtu e ndryshu me urgjensë të lartë. Edhe në hashtag është Prishtina, pra para një marketi që nuk është një gjë e re që ne këshim mujt me po, ndoshta, se sepse e shojmë... Ne kam mbulu këtë tamë, nëse prej logës dihet cili market është, po... është Albi Market. Dhe dit, është Albi Market, po gjithësësi po vrejt që është një biznes edhe të tila shojmë pranë shumë bizneseve. Kalojmë të ajë statusi pas jehonës tash regjia që t'i shojmë se qëfar bëndodhë, është kryeministri i vendit Albin Kurti. A lexojna pak ti pa koncentrit? O ti o unë. Ja, ja, pak ti pa koncentrit. Duke lancuar thirrjet për mbështetjen e konsumatorëve, familjarë dhe ndërmarrjeve mikro të vogla dhe të mesme në investimin e sistemeve të energjisë së ripërtrishme, ecim tutje në synimin ton për një sektor të energjisë që është edhe i qëndrushëm. Familjet do të mund të aplikojnë për mbështetje për sisteme diellore dhe me kapacitet prej 3 deri në 7 kW për çka do të subvencionohen 250 euro për kW deri në 1750 euro në total, okay. Edhe për ndërmarrjet mikro të vogla dhe të mesme, vlera e subvencionimit do të jetë 250 lituva më rishto. Po, do të jetë njëta, pra, vlera e subvencionimit do të jetë 250 euro për kW në kapacitet prej 3 deri 9 kW. Ja, përshe. Maksimalisht deri në 2000 euro, okay. Ndërkaq për kapacitetin 10 kW, e më shumë bizneset do të subvencionohet me 200 euro për kW deri në 6000 euro në total. Kurse, nga mesi këtij muaji për instalimin e sistemit diellor për ngrohjen e ujit sanitar, bizneset do të mund të subvencionohen 40% të vlerës deri në 4000 euro. Për të dy këto, masa bizneset në pronësi apo në bashkëpronësi të grave mbi 51% do të subvencionohen me 2200 euro shtesë. Në këtë mënyrë, ne jo vetëm po e ulim barrën për sistemin ton energjetik, por edhe i fuqizojmë familjet e biznesit për të bërë zgjidhje të qëndrueshme dhe të përballueshme. Informatet e plota sigurisht i gjeni në linkun që e ka postuar Albin Kurti në Facebook. Ka dashur të thonë për gjithçka që nuk është kuptuar në këtë shkrim, mund të rimi pa në këtë vegzën e cila edhe po besoj që është më mirë dhe është më e sqaruar pak më lehtë, por gjithsesi kryeministja ka marrë mundin që me okay, po m'pëlqen kjo. Në para apo të pëlqen tri kategori, pasa me përfitu subvencione nëse mund me ndru kilovat për biznesin. Bajgi shumë atë mlaja, kështu që... Veç, a din që ka së më përqej? Që e pas ka cek 51% aty. Se kam ujtë 50% aty. E potash, dohet pak me përmend, dohet. Okej. Okej, shkojmë me shkrimin tjetër. Se vim është Bedri Hamza, i cili po ashtu ka nda një lajmë të mirë, sa i përket bursave. Dhe thëtë, të dashur qytetar, sot me sukses është përfunduar procesi për zgjedhjes në 230 studentëve bursës të komunës së Mitrovicës dhe po ashtu dua të falenderoj secilin student për angazhimin e palodhur dhe për dëshirën e tyre të vazhdueshme për të arsimuar. Investimi në arsim është rini, është thelbësor për të ndërtuar një të ardhme më të ndryshme për qytetin tonë. Ne do të vazhdojmë të mbështesim dhe inkurajojmë njëri tjetrin në rrugën tonë drejt suksesit dhe zhvillimit të qytetit. Ka qenë shkrimi i Bedri Hamza dhe
i Bedri Hamzës, realisht, dhe i 230 studentëve të cilët kanë fituar bursa në komunën e Mitrovicës. Urime, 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 urime. Po shkoj me shkrimin tjetër. Berat Bozhala. Kushtë të gjatë ku ka? A kemi mi gjetë 1 miliard euro? Oh. Po mre. 1 miliard dinar. 1 miliard dinar. Un euro pidu. Sa? Euro. Ani. Ani mre po, që? Ani të të mashtrua se ajtë zë DJ. Po. Është ironia e dinarit edhe lajmeve që janë të kërkullu ditëve të fundit. Ta dhe shumë shkrimi tjetër të Berat Buzhalës, cili ka qenë. Janë të momente që veç kur e shëtë që më ka lëshu nana telefonin dorë dhe ma bën me një zo pak si dem shumë, faljallje. Mi dhe të me dalë dhe një balkan edhe me t'i dhonë telefonin në bërt këjshive, a një momenti ma i siklet shumë është kur duna me ndru zonin edhe me do k'i gzu shumë që po folje. Kush është Barack Obama? Ja bëj me zot vogël. Jo, kush është Barack Obama? Barack Obama? E, po, vali endë nuk është këthjelur. A jo, vali është këthjel në orën 5 në mëngjesit. Me veç me pas në gu që shërë lezove që tofë. Kush është Barack Obama A? Ja bëj me zot vogël. E këshyrish në replay një tuk. A ti me këtë replay o mytë njët, se ka me hi me këshyrë replay. Vazhdoj me statusin tjetër, sepse se vali... Penesit kjo e ka rubrikën që andre. Cooling ta Flash Magazine. Ta lëzaj ta dale për mi kuptu. Nuk mujnë edhe mua në kush që jena fokara edhe ge klasat në përsherë si taksi. Gji klasat. O, ty shëndret. Ej, këta më vish pak në studio. Këta më studio, në smi me vazhdu kështë. A mund është mu këti në studio të lutëm se për du me marrë dërë në kështë. Pra, nuk mujnë edhe mua në kush që jena fokara edhe gji klasat në përsherë si taksi. Këta manë si aj Google Translate. Google Redaktim. Redaktim live të ndo. Unë sëmi me vazhdu, mundi me vazhdu me lip status e tjera, por nuk e në shajnë. Ma se lezove gë klasat, pëse se lezove gë slasat. Ajde be gji klas. Nuk ka me rëndësi, ashtë gji klas, a gë klas, me rëndësi që ka më bësi taksi. Me rëndësi mu ka një zi. Kjo shtelpin. Vazhdojmë me status e tjetër. Unë definitivisht nuk me vazhdojmë, pës besoj që e shti. Hajde. Jemi... Rrim pak tek Kullën Freshi, që është dalin dhe pri fitnessit që ndrit situatë ka dalje, si kur është tina venin renovim, qa që farë të shtruva. Që ndrit, e cek e kirën se e ke lonë keq vëzit të spothujmë që e në biceps. Që ndrit. Po, ki qep. Ta shë ke lecu mirë, pak si aktrem, pak si... Aja, i bëna ki të lecu si aktrem, hajde, shkuj me shkimin tjetë. Tonacione. Kank, drejke, kakë dote. Të thë. Kushke këtu? Dimalbasha nuk ka qenë më të në rubrikë, për uri këthuj me një shkrim, kështu që të letri ka dole që me kuptu. Serbia dhe të dojt arrest e budgetin për këshillin kombëtar shqiptar për vitin 2024, shëndret, përshka këtë regjistrimi të popullësis në vitin 2022. Serbia po e bënd të kundërtën, e ullë budgetin për shqiptar atje, mas tjetër e spastrimit etnik, shto këtu pasivizimin e adresave dhe diskriminim e tyre në vendet e punës. Ta shojmë nëse Quinti, nesër herët, do të shkoj për vizit të Kvuqiqi për me kërku anulimin e këti vendimit diskriminuës. Dhe ta shojmë nëse Bashkimi Evropian do të sankcionoj Serbin për këto veprime fashiste dhe anti-evropiane. Ka qenë një shkrim tjetër i Dimalbashës, bravo. Ajde, ata ka dzeni fakt që ndretë kështu me modestin. Në shkollë të mesme, kur u pëtëshëm i kryshëm krejt, profesori ma jepke një liber, një fletushk, jo po liber, edhe vishte i ke, a mu i më dëgju, të ledzu, vetëm 10 minuta. Po të vali e ki zonin ma bukur, e dhe, ja bëj ke në zonë sa vë të tjirë, a shi qarë që kësha në zonë, i shala të më këshyrë dikush dhe bëj përshëndesa ta shok të me shoqët, sepse të ju shëru me anë të zërit tim. E dhe, ja bëj ke profesori, nga, motivënë, motivënë, kështë që nuk është najfarë. E përshëndes shumë vërtit zonin, profesorin Mustaf. Profesorin Mustaf Gjuhës Shqipe bëhë përshëndes. Përshëndesim edhe na. Ecim. Profesor i tash është krenarë që dë gjënë gjithë ditë. A i ka thonë që një ditë për ditët, kom qef o gazetarë ose aktorë më të po, kështë që... Kër pi del me ato rëpja ma të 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 Bëjarin. Bëjarin. Anani, hajtajt, ecim. Po shkojmë se kemi. Lutë për azire. Pushoj e pak zërin, kur da të zërin. Ta shë pas ka ullë 5 dështimet e qeverisi, se ma herët ju kon 7 planat, 7 projektet. E unë e pelezoj si 5-10 dështime. Po që për e pas ka 7 planat? Në statu se pas ka s'dilat.
Për Gjilanin 7 javë nga 7 dështime, e çdo javë nga 7 skandale. Çfarë super titulli ka gjetë, so ka donë mjahuq. Imazhi i komunës sonë ka rënë për toke, sepse po administrohet, nuk po qeveriset. Edhe kjo është një copë hyrje që çdo herë ka. Me mentalitet të Mizevirit, e pse i thot Mizevir gjithë? Me mentalitet të Mizevirit nëpërmjet mashtrimeve, po dëntojnë të qesin hisyve qytetarve për të mbuluar abuzimin me pram publik. Me pram publike. Nepotizmin e papar në punësim, ngecit e mëdha në infrastruktur, dështimit të lidhjes rrugëve lokale me rrugët regionale e stagnimit në çdo fush. Projektet e ilustruara si në fotografit më poshtë tregojnë dështimet e një pasnjëshme të tyre. Edhe dhemshme dhe papranueshme, sepse Gjilani meriton shumë dhe shumë më mirë. Okej, Lutfia është të bërë një farë opozitarizmi të fortë, që çdo ditë ka një status Albani. A e patë Albani? Po, Albanit, edhe përveç asaj po e quen në secilin shkrim qoftë Mizevir ose diçka tjetër, edhe po e quen mashtrus ndër të tjera, ndërkohë që Albani po vazhdon është të punu, por është roli i opozitarit i tillë. Po e cim tutje. Me fail. Për pasivizmin e adresave të shqiptarve nga Lugina Preshevës nuk ishte reagim nga Quinti. Tash po e presim reagimin e Quintit për spastrim etnik, i cili po ndiqet përmes shkurtimeve buxhetore për Këshillin Kombëtar Shqiptar në Luginën e Preshevës, Luan me Kosovën e pul me Serbinë. Më falni. Është shkrimi i njëjtë para shumë i si i kolegut të tij të vetvendosjes Dimal Bashës. Ashtu edhe Mihail Baqenovci vjen duke e përmendur Quintin. A mos që fjalia Luan me Kosovën e pul me Serbinë është pak për të lënë për të dëshiruar. Ecim. Nuk kemi më. Është e fundit kjo. Për një me e kja. Po. Që? Sa jemi të rjetet sociale, e pash që edhe njoni prej politikanëve Mërgim Lushtoka, ku nduket, ishë në Hajj. Hajj. Kish publiku disa fotografi në rjetet sociale. Wow. Interesant mi përshi, do shta paka shumë edhe këto, në Instagram. A, në Instagram? Se po që i këshën qitë si lajme dhe më ndej hina dhe hullimtova. Që fështë tja baj login në Instagram shumë. Vispa, njëherë dëna me morë aplikacionin. Oh, okej, presim. Ja, po e shohim fotografinë që me qenë se nuk e kemi ato, s'ko dërti. Se ka me private class, vishë drejtë, dush me majtë. Kjo gjami e, që, është kjo fotografia dhe ka shkojtër. Ka bujari. Ha, që është kërë në Facebook. Që, mërkimi. Se kjo dilara veç në gjerë qimen vë. Zotë i më bëje këtë vend qytetë sigur, të pashtë të begatë edhe vendet tona, specifikisht të Këndërojnë. E kam një storja mëre. Ajde, mëre. Me dhoshë që jem ato beli. Këtë kemi dëgju për... Po, ndjekim më me ushqim, a ndjekim? Po, ndjekim. A ndjekim? Ndjekim, ta shumë që anë e këtë si... Krejt kemi dëgju për sofra tradicionale, kështë? Apo kuptën? Amo sofrë lapionës, po bësi që këni onë rehe.